do të jo vetëm shpresojmë, por edhe punojmë që të shmangim më të keqen këtu. Jemi në mes të situatave të rrezikshme, kryesisht në qarkun e Vlorës, por edhe mtej në gjithë Shqipërinë kemi shtrirje. Dije kemi shmangur edhe me mbështetjen e forcës ajrore në fusharës, prekjen e banesave. Sot jemi shumë të angazhuar edhe të shqetësuar, edhe me pak mundësi për të ndryrë në pjesën e Karaburunit, në kufi me pakun e Llogaras. Beteja jon e gjithë këtyre ditëve më e nxehtë ka qenë pikërisht aty për të shmangur prekjen e parkut, por le të marrim kohën dhe burimet e nevojshme këtu tani i kemi të angazhuara për të shmangur fshatra që janë në zonën e banuar, shumë pranë saj, zonës banuar këtu në bashkinë e Serenicës, në fshatrat gjuhën dhe Banicën. Mirë ishte në këtë komunikim ministri i mbrojtjes zoti Niko Peleshi, ku ka deklaruar se është bërë tashmë izolimi disa vatrave të zjarrit. Karaburuni mbetet pika më e nxehtë e vatrave të zjarrit, dhe ka qenë komunikimi që ka pasur ministri i mbrojtjes nga Lumi i Vlorës. Ne do të kemi pas pak edhe një komunikim me kolegun tonë Enrik Mehmeti, pasi një tjetër vatër zjarri është aktivizuar në fshatin Gjorm të Selenicës në Vlorë, duke rrezikuar banesa dhe stalla baktish. Sikurse edhe mund të qenë nga pamje, era e fortë në këtë zonë po bën që flakët të përhapen me shpejtësi, ndërkohë që në vend ngjarje ka shkuar edhe shërbimi zjarfikës, si dhe një helikopter po punon nga ajri. Do të kemi pas pak komunikimin me kolegun Enrik Mehmeti, por sot kushtet klimaterike duket se kanë sjellë disa rreshje të pakta shirash, megjithatë këto kanë qenë edhe në disfavor, pasi era e cila ka bashkëshoqëruar sot ditën e sotme, këto temperatura disi më në rënje kanë ndërprerë edhe operacionet për shkak sepse në rastet më të mëdha helikopterët nuk kanë mundur të ngrihen. Megjithatë, do të kemi tani kolegun Enrik Mehmeti për të marrë më shumë detaje.